Mirë se erdhët në Gurmanias Channel, në emisionin Shpejt dhe Shishëm. Për sot do të gatuajmë chicken fingersa, për ndryshën në Shqip gështrim pule. Për këto na noviten 3 vezë, na novitet miell normal, edhe bukë grisur bajat, një copë fileto pule afër 250 gram, një kokër limon, susan, majonez, shmand, po ashtu salsë barbecue, po edhe semp. Për këto në novitet do të vazhdojmë me pjesën e mishit pulës. Dhe cilën do e prejmë këtë mënyrë. Do të dajmë 2 pjesë. Dhe e kom pjesën e vjamit. Ndërkohë e prejmë këtë formë. Kështu vazhdojmë me këtë pjesën tjetër. Qisim pak vaj të nxejmë të ganë. Të për fingersa do të vaj ma shumë, për shkak që të mbëllohet sosia e mishit fingersa. Ndërkohë morim bukën e grisur, të cilët do jepim pak shije. Piper të kuq do të thotë. Do bëjmë edhe djegës në qoftë se dojmë varet për dëshirës tonë. Përdorim edhe pak kryp. Po edhe pak piperzi. Ndërkohë të njëjtën sasi dhe përdorim edhe susanin. Të cilat do të përzihet duk. Dhe të jepim shije sipas dëshirës tonë. Kjo është tamam. Ndërkohë mojmë edhe vezët. Në qoftë se ka rënë copës e vogël, të heqim. Të ndërmojmë pirun për rrojë të vezëve. Do të jemi sasi shumë të vogël kryp, për shkak që kena edhe të buka grisur atje prapë, që mos bëhet shumë i qetë. Mjafton. Ndërkohë morim edhe mielin më afër, të cilin mas pari do të rritet apo të zhitet për mielli mishi pulës.
Dhe kështu vazhdojmë ndërkohë me gjithë pjesën e mbetur të mishit pulës. Në të njëjtë mënyrë. Arsyeja që bëhet këto është për shkak që e përfiton dhe bëhet veshje e mishit pulës në mënyrën e duhur, që të ngjitet edhe veza në to. Do të ka mënyra ndryshme që të bëhen fingersa, domethënë forma ndryshme, përja ndryshe. Kjo janë një prej forma më klasike që përdoret. Ndërkohë në njëjtë mënyrë të vendosim në vezë më së pari. Ndërkohë pje vezëve dhe hedhim të buka grisur me susan që kena përzi. Edhe të këtë formë. Në njëjtë mënyrë vazhdojmë edhe me pjesën e mbetur. Fingersa mund të përdorem në mënyra të ndryshme, mund të përdorem për menze, mund të përdorem për ushqime, për fëmijë, për të rritur, për çdo moshë. Ka mënyra ndryshme që bëhen për shkak, mund të përshtillet me konfleksa, mund të përshtillet në mënyra ndryshme. Është pak e bezeshme disa të përgatitur për arsye që edhe gishtat gjatë përdorimit të që kemi fingersa mund të vishën. Dhe pak e bezeshme disa të përfundon pjesën me vezë. Në një ushqim i lezetshëm, është i shishëm shumë mirë. Kjo është forma që e hapim, që t'jetë gati për fërgim.
Ndërkohë këto përfundon. Ndërkohë që të nxehet tigani, në pastroj tavolina dhe kthehem pas pak me fërgimin. Tani vaj veç është nxehtë dhe vazhdoj me pjesën e fërgimit tyne. Dhe në shojmë nga dalë për shkak që mos ngjiten një mërzeti. Që si t'lagën bëj e i bashkën. Ndërkohë që të bëhen që kemë fingerës fërguar, do shkojmë me përgatitjen e salcës. Do të kemë pak ndryshim me salcët tjera. Këtu kena shmandin, senf, majonez, po ashtu kena edhe barbecue. Për të shkojmë i kombinim që senfin të zbutim pak, do përdorim shmandin me senfin të përzim një lloj salce. Qëse si në vitet edhe pak lëng apo limon. Do të shtrojmë pak me limoni. Ndërkohë edhe edhe pak vaj. Po në shtojmë edhe pak piperëzi. Edhe pak këp. Edhe jap një aromë të mirë, po edhe ndryshon nga salcët tjera pak e zbuta dhe shmandi që e qesim ta. Do përdorim primër për shkak që përzihet pak më mirë. Do të merri shije shumë veçantë karakteristike. Për të njëjtën kohë, ndërkohë i qyjmë edhe fingerësat që mos na digjen. Do të diçka nisë më përcu me marrë formën e vetë. Ndërkohë vazhdojmë me përzimin e salcës tjetër, majonez me barbecue. Këtë barbecue mund të përdorim edhe pak salcë djegës apo para diçka. Ndërkohë na do e lejmë këtë mënyrë për shkak që gjithë kushtohen sipas dëshirës që ka nevojë. Do të përzim njerëza ndryshme. Kështu do të lëm pak si më natyrale. Të janë dy salcë që do i kombinojmë sot. Ndërkohë ka nevojë që të fërguan edhe pak.
Shkina e prejën e limonit. Edhe të limoni shkon që një fingersa po më përsysh jo të fingersa, po çdo gjë që është e pakollokën, çdo ushqimi. Ka nevojë 2-3 minuta që të bëhen. Ndërkohë morëm pjatat që na duhet për servim. Kena këtë pjata me 2 sosna. Por para se të vendosim të, do i vendosim në një pjatë tjetër, që do të kemi një salvet, për shkak që të kullojmë pak yndyrën që ka. Ndërkohë morëm mushim sosat nga dale. Ashtu dhe mushim edhe sosin tjetër. Kash në eftë për këto. Ndërkohë shojmë edhe fingersat. Edhe fingersat që janë gati. Në të nalëm. Ndërkohë i qesim pallon për shkak heqjes së yndyrës. Që mos ketë yndyrë të tepruara. Pak që të kullohen, po ndërkohë do mojmë edhe pak salvet që t'ja thithim yndyrën nga natë. Ato që mjafton kaq. Ndërkohë ja nisim i servojmë në pjotën. Mund të servojmë në mënyra të ndryshme, sipas dëshirës. Mund t'i zoptojmë prapë. Mbledhëm pjesën e dekorit. Kjo është pra pjata për ditën e sotme. Chicken fingersa, për ndryshe gishtrejmë pule.
në emisionin Shpejt dhe Shishëm, në televizionin Gërmania Channel. Mirë se vini emisioneve tjera, ju mirë presim. Ju bëf mirë.